Bashkëvendas. Në këto momente marrëm lajmin se Parlamenti i Kosovës Kosovën e shpalli shtet të pavarur. Urime festa e pavarësisë. Urime. Gëzuar këtë ditë të madhe, të cila ditë është më e madhe në historinë më të re të kombëtare. Histori e një vendi të robëruar ndër shekuj, histori e një populli të përvujtur me dekada të shkuara. Populli ynë shqiptar i Kosovës e bashkë me të edhe populli ynë zhurjan kaluan nëpër shumë katraura të vështira, kaluan nëpër shumë mote të liga dhe fortuna të mëdha. Por falë vendosmërisë, mençurisë të këtij populli liridashës, arritëm te kjo ditë e madhe ku po ngulim themelet e një shteti të ri më të ri në Evropë, ardhmëria e të cilës do të jetë edhe më e mirë, edhe më e ndritshme, për të cilën e kemi prit shumë kohë. Ngjarje kjo që është pritur me vite e dekada të tëra, ëndërr e pandërprerë e shqiptarëve që nga pushtimi serb i para një shekulli dhe ja tash erdhi kjo ditë kur po e deklarojmë ndarjen me Serbinë Edhe po shpallim Kosovën shtet të pavarur. Që nga ky moment po zyrtarizohet ndarja nga robëria dhe hyrja në një epokë, epoka e lirisë. Koeficient e një të kaluare të hidhur të popullit tonë zhurjan, që nga 13 shkurti i vitit 1915, Këtu e 93 vjet më parë u derdh gjaku i shumë brezërave për vite me radhë. Që nga viti 1968 Ai i vitit 1981, i vitit 1989, vitit 1997, 98 dhe viti 1999. Dhe ja sot arritëm në mëvetësinë e kësaj toke të djegur, ku me shpresë se do të ndërtojmë një të ardhme më të mirë. Gjithsesi, do t'i kujtojmë sakrificat dhe flijimet në dekada brezrave të ndryshëm, s'do t'i harrojmë maltretimet, burgosjet, përndjekjet, mërgimet e dhunshme të këtij populli të shumë të përvujtur. Do t'i nderojmë Të gjithë të rënët nëpër breza që dhanë jetën për këtë liri që sot e tutje do ta gëzojmë. Liri për të cilën sakrifikuan shumë dëshmorë nga komandanti legjendar Adem Jashari, komandanti Remzi Ademaj, komandant Petriti, dëshmorët Feriz Susuri, Mevlan Hoxhaj, Bamir Memaj, Gjimshiti Gjylbari dhe Ajrim Badallaj. Por sot, natyrisht, do të festojmë e do të gëzojmë të gjithë shqiptarët bashkë, si dhe me miqtë tanë që nga e mbarë bota që na u gjendën afër në çaste më të rënda, ku së bashku e ndamë dhembjen dhe pikëllimin dhe së bashku edhe këtë herë do të festojmë bashkarisht. Pra të nderuar bashkëvendas, gëzuar këtë ditë të madhe, urime, urime. Mysafirë të nderuar, bashkëqytetarë të Zhurit dhe gjithë ju krushqit të pavarësisë, urime pavarësia, urime shteti i ri i Kosovës. E gëzofshit këtë ditë të madhe dhe të shenjtë. Ansambli artistik i këngëve dhe valleve Emin Duraku nga Zhuri, këtë manifestim e nderon me disa këngë e valle të mirëfillta shqiptare. Programin e fillojmë me një valle të grupit të fëmijëve, valle festive, ndërsa në vazhdim do t'ju paraqitëm vëllezërit Susuri dhe Marigona Susuri. Me, me këngën e pavarësisë dhe këngën Pranvera. Kalofshit çaste të bukura. Po thos, po thos, thos. Nuk ka problem. Mbroni, vëllai mbroni. Dy çast. Mbroni, mbroni.